keni qenë në burg ju? Po kam qenë në burg që godita një bankë, atë që e dha dhe televizori. Pse ti je ai që ke tentuar të vjedhësh bankën? Po unë jam. Valter. Po nuk jam unë ndonjë, nuk jam unë ndonjë do kudo, do si do. Do rri unë do merrem me Nikon, pashallah, unë do rri do merrem me Nikon, kam qind probleme, bëra një, bëra një vit burg, bëra. Valter. Më datë një... Mos më thuaj nuk jam kushdo kushdo, që ke më keq. Valter. Si më keq? Ke tentuar të vjedhësh një bankë. Quhesh hajdut. Po, unë nuk se e vodha, tentova. Po pra, po, po, dhe bëre një vit burg. Nëse do arrije do e vidhje, po ç'i ke këto mendime të çmendura? Unë mësimin e kam marrë, atë që bëra ishte e gabuar, detyrimin ndaj shtetit e kam larë.